Ndega e LDK-s në Gjermani me kryetar Osman Ferizin në koordinim me Ndegën e LDK-s në Rhineland-Pfalz me kryetar Alur Zeqiraj. Organizoi Akademi për kujtimore në 17 vjetorin e shkuarjes në Amshim të presidentit historik Dr. Ibrahim Rukova, figura madhore e udhëhecit shpirtëror dhe faktik të Kosovës. Dr. Ibrahim Rukova vazhdon me përmasën e madhështisë si ikone themelimit të shtetit të Kosovës, andaj edhe interesimi i shqiptarve për të bërë pjesë e nderimit të figurës më madhore të kombit vjen duke u shtuar. Në salën madhore në Frankenthal të Ludwigshafenit, gjithçka ishte gati për ta shënuar këtë për kujtesë fisnike. Kryesia e degës së LDK-s në Gjermani dhe ajo e nëndegës Nikoqire pritën kryesit e nëndegëve dhe shumantarë të kësaj partie, por edhe mërgjimtarë të tjerë, pavarësisht përkatësisë partijake. Binë në sy garda e hershme e mërgjimtarëve, të cilët ju përgjigjen thirrjes së presidentit Rukova për ta ndihmuar atdheun Kosovën, për mbijetesë ekonomike dhe mbrojtje nga armiku serboslav. Intonimi i hymnit Kur ka ra kushtrimin Kosovë i ngriti në këmbë të pranishmit. Kur ka ra kushtrimin Kosovë, janë bashku qytete katu edhe jeshket me valso. Janë bashku qytete katu edhe jeshket me valso. Kanë peje gjako, mirë luftu e kanë peje gjako. Moderatorja Magdalena Blakaj e shpalli të hapur Akademin për kujtimore duke ftuar në foltore kryetarin e kësaj nëndege Alur Zeqiraj për fjalin e rastit i cili uroj mirëseardhje mërgjimtarve nga anëkën Gjermania dhe jashtë. Ai përshëndeti kryesinë e degës dhe kryesit e nëndegëve, familjet e dëshmorëve, të pranishmit e të tjerë. Të dashur bashkëtetar, zonja dhe zotrin, ju të rinjeve dhe të rejave, ju e bashkëpunëtor dhe veprimtar, si dhe degë e nëndegë të LDK-s nga Gjermania, Belgjika dhe Zvicra. Më mbojnë mësafirën nga Kosova, edhe pse tërë kohën kemi qenë në kontakt me ta, por në moment të fundit për shkaqe sigurie dhe kërcënime në kohët të fundit, të në disa deputetëve dhe të vetë kryetarit në mira Vizhiku kanë anullua pjesëmarrjen. Por, duke së zgjerua se edhe ne të kemi kujdes. Përshëndesim edhe zotri Qerkin Zeneli, mysafir i ardhur nga Kosova, veterani LDK-s nga Dragoshi. Përshëndesim familjen e të dëvrarëve, familjen Qekaj, familjen Zemaj, familjen Hajdaraj, familjen Zesiaj, si dhe familjen Demaj. Ju përshëndes me emën të nëndekës dhe të kësë për e në Fars dhe antarësisë të gjerë. Dhe ju të shërojë mirë se orën me këtë akademi e që për neve është tradicionale për vizionarin, të pavdeshmin, të mollin e me të mëdhejme të shqiptarisë, presidentin historik dhe të përheqëm Dr. Ibrahim Rukova. Uroj të kaloni sa më mirë dhe avdije për jashtë me presidentit e sërëj, doktor Ibrahim Rukova. Pastaj uftua antari kryesis dhe zëdhën si kësaj nëndege dhe primtari hershëm Fazli Hajdaraj për të folur për jetën dhe veprën e presidentit Ibrahim Rukova. Fjallin e ti e filloj duke cituar Rukovën nga një intervistë të dhën një gazetë slovene, se kokën mund të mandroni për mendimin kur. Vërtet, një thënje lapidare. Në fillim, do bëjmë një prikujtes. Kokën mund të mandroni për mendimin kur, Ibrahim Rukova.
E ditët e shënuara në historinë e shtetit Kosovës, duke mbështetur në traditën demokratike shekullore përparimtare viridashte, duke mbështetur në luftrat shpirtërore për liri e pavarësi, në rrethana paqe e në luftë kujtojmë sot me pietet. Ibrahim Rugovën, pikënisjen dhe themelvendin e shtetit Kosovës, burshtetasin, ikonën, arkitektin, kryetarin, intelektualin, shkrimtarin, politikanin, akademikun e papërsëritshëm doktor Ibrahim Rugovën. Lindi në 2 vjetor 1944 në fshatin Cers, komunës e Stokut, në familjen e Satike Lezit nga Molet e Rugovët. Të njohur për tradita shkrimtare, për besë burri, qendret dhe lustrat të pa reshtura në mbrojtje të trojeve së dyqërore, kundër pushtimeve së bombardeve në kufi, pra vjen nga një tokë ku për shembull njerëzit janë takuar e ritakuar në përpjekje për të dëshmuar identitetin e tyre, për të rilindur pas çdo rrëzimi, për të gjetur në çdo kohë drejt dashurisë për ardhmën dhe kthimin e ngjyrave grit të realitetit me shpresa për të ardhmen. Nga rrugova e legjendave, e miteve, e lustra, e lustrave, e besës dhe burrërisë, e historisë, e traditës, kulturës, bukës dhe kripës. Ishte një nga të paktet njerëz që shëndoi fund shekullin e 20 dhe fillimin e shekullit 21 me përkushtimin e tij për një botë më të mirë dhe dha një kontribut të çmuar dhe të pamatur në krijimin e një realiteti të tillë, sidomos për popullin e Kosovës, sigur themel i shtetit Kosovës. Urrit në periudhën kur shqiptarët e Kosovës përsekutoheshin nga cenzura slave dhe mungesa lirisë, atëherë kur bota nuk vrente dramacitetin e izolimit shpirtëror, psikologjik e territorial, në trojë shqiptare urrit në kohën kur pushtuesit e ri komunist jugoslav ja arrestojnë babon Bukën, 27-vjeçar, dhe gjyshin rusën 67-vjeçar, rrëth janarit të vitit 1945, dhe i ekzekutojnë pa gjysh, mu sikur edhe mbi 70 shqiptar tjerë të kësajone, në kohën kur nuk u adilin varët, mandje asot nuk ja u gjetën kur. Jeta ti u përshkrua me vujtje për i pesi, të cilat i ktheu në veprim me force, në çdo rrethon, sfid i kthehen në shenja qetësie e pjekurie që për gjeneratat e reja duhet të kuptohen si ufys i frymëzimit. Politika shqiptare duhet të utheqen nga parimi për liri dhe pavarësi, kishte thënë Rugova. Urrit dhe u edukua kombëtarisht me atë dashurinë dhe etën për vije, për shkollë. Rinin e hershme e kalon në bashkësi familjare mes gjagjallarëve Shabonit dhe Aliut, nënës Sof, nënës e babait Gjyshes Shake dhe Gjyshes Raz nga Dajalaret. Ibrahim Rugova, shkollën fillore e kreu në Istok, shkollimin e mesem në Pej, me 1967, shkollën normale, ndërsa 1971 diptojnë në fakultetin filozofik Dega, Detërsi dhe Gjushqipe në Universitetin e Prishtinës. Që nga kjo kohë, në vëndrajin e ti intelektuale gjithë një utheqen nga parimi që politika shqiptare duhet të utheqen nga parimi për liri dhe pavarësi, kurse shkenca shqiptare duhet të shërben të përparimit kulturës këmëtare dhe qytetrimit të vendit. Përveç literaturës në gjuhën shqipe që ishte e pakët në atë kohë, në sërbisht e frangisht dhe të zënë veprat e shkrimtarve të mdhenjë, botërorë si Balzakun, Cervantesin, Lorkën, Shakespearin, Byronin, Shelin, Tolstojin, Dostojevskin, Pushkinin, Jeseninin, dhe nga ky fundit i përkthejmë me përkushtim në original shqip poezitë e tij. Personalitet në virtyte dërkuptare dhe unikate ishte Rugova. Krahas dijeve, gjithë përfshinjëse shkollimin akademik dhe edukimin familjar,
i dhanëve të tjera dhe virtyte kombëtare unikate, virtyte karakteristike të popullit tonë, si besa, burëria, mikpritja, humaniteti, rezistenca ndaj asimilimit, sinceriteti ndaj mikut, adetarizmi, lufta për kulturë, gjumë e flamur, nikësisht duke i luftuar kategorit negative si hakmarja, analfabetizmi, patriarkaliteti, fejesat dhe misi të kurdisura, gjelozia negative e të tjera për cilat mendonte se kishin bazë sociologjike për të zhdukur. Rubova qëndroj gjatë një viti akademik, 1976-77 në Paris, dhe profesor kishte Ronald Barthes, ku ndoqi interesimet e veta shkencore në studimin letërsis në përqendrim në teorinë letrare. Rrugova nga Parizi vjen me një letërsi me një karakter tërsisht unik të shpallës së mendimit kritik dhe poetik. Në këtë mënyrë, me shkrimet e tij, shkencën e letërsis e inkuadron brenda mendimit historik, paradigmë të cilës e pasuroi edhe me linguistikën e cila i solli risi për sa i takon problemeve të stilit dhe metaforikës. Duke ju referuar La Fontaine-it, Rrugova e formëson tekstin në përmjet organizimit të branshem nga diakronia dhe sinkronia, shkon drejt sistemeve të reja, për shembull në sistemin e gjinive, levizjen në sistemin letërsisë kombëtare, kurse më pas në sistemin shoqërore dhe kulturore. Po ashtu, hermeneutikën e konsideron se që një tekst të kuptoj me mirë nevojitej edhe psikoanaliza. Ronald Barthes, profesori i tij, kishte zbuluar se çdo shkrimtar ekziston një arketip i heroit të tij që e hasim të vetë ai, madje edhe ndikimin nga poststrukturalistët francez, sikurse Svetan Todorov, Jacques Derrida, Jacques Lacan dhe Juli Kristeva, sepse Rrugova i dha shumë rëndësi edhe psikoanalizës së Freudit. Gjatë saj kohë në radhë të parë, lexon pa rreshtur dhe siç pohon vetë, zbulon letërsinë moderne të asaj kohë, shkollën franceze, simbolizmin, Mallarmén, Baudelaire-in, letërsinë bashkëkohore, Sartre-in, Camus-n dhe Beckett-in. Prishtina saj kohë lulëzonte me brezin e ri, tani bëhet shumë aktiv në aspektin kulturor e letrar, bashkë me disa intelektualët e tjerë, Recep Ismaili, Eshrem Basha, Sabri Hamitet e tjerë, si që pohon vetë Rrugova, krijojnë një rreth të mendimit të hapur ndaj tendencave të reja të teorive estetike dhe linguistike të cilat i tërhiqte kritika e re franceze dhe strukturalizmi. Në shkrimet e tij të gazetës dhe revistës të kohës, Fjala, Bota e Re, Dituria, nuk do të mungojnë shkrimet për Jeseninin, Shelin, Baudelaire-in, Prévert-in, por edhe Migenin e Nolin, por nuk do të mungoj as filozofët ku mund të ndeshen emrat si Leshek, Kolakovski, Betternat, Russell, Garodi, Lizien, Goldman, Jaspere dhe Fromm. E gjithë kjo na shpije të mendojmë se ai ishte një qytetar me ndjenjë të lartë përgjësie ndaj popullit të tij, ndaj dijes dhe shtetit, por nikosisht shumë shpejt do të bëhet ikonë popullit dhe shtetit detyrat ndaj kulturës kombëtare e veçanërisht ndaj gjuhës dhe letërsisë shqipe. Ibrahim Rrugova doktoroi në fushën e letërsisë në Universitetin e Prishtinës me 1984. Detyrat dhe përgjësit që i bëri Rrugova. Në vitin 96, doktor Ibrahim Rrugova u zgjodh antar korrespondent i Akademisë së Artëve dhe Shkencave të Kosovës. Në fillim ishte redaktor i gazetës Studentëve Botare dhe në revistën shkencore Dituria që botoshin në Prishtinë. Një kohë punoi edhe në revistën Fjala. Mandej për afro 2 dekada, doktor Ibrahim Rrugova veprimtarinë e vetë shkencore zhvilloi në Institutin Albanologjik si hulumtuesi letërsisë. Një kohë ka qenë kryedirektor i revistës Gjurmime Albanologjike të këtij instituti, me krimtari letrari u murë që nga fillimi viteve 60-ta,
me punën dhe përkushtimin, maturin dhe guximin rrugova bën pjesë integrale e historisë së etnisë tonë, duke qenë një herësh dëshmitari trazirave dhe transformimeve të pabesueshme shoqërore që ndodhen gjatë punës, jetës dhe veprës së tij. Në kotën dera, aktiviteti i tij letrar, politik e filozofik dëshmon se ai ishte një dëshmitar dhe një pishtar ndriçues i shnajtrimit kosovar drejt bregut të dillit, lirisë dhe pavarësisë dhe kalimit në sistemin demokratik. Doktor Rugova është zgjedhur kryetari i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës me 1988, i cili u bë përthame fuqishme e lëvizjes shqiptare që po kundërshtonte studimin komunist serb jugoslav në Kosovë. Si intelektual me nam që jep të zë kësaj lëvizje intelektuale politike, doktor Rugova u zgjodh me 28 tetor 1989 kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, partisë së parë politike në Kosovë që e sfidoi drejt për drejt regjimin komunist në fuqi. Për kushtimi i tij për të shërbyer vendit dhe popullit të tij ishte një shembull i vërtet i rolit të një pjetari dhe në ditët e sotme fal këtij LDK-a u bë shpejt forca politike pjesë në Kosovë duke mbledhur shumicën e popullit edhe pse në ndërkohë u shfaqën në skenë edhe parti e grupe tjera politike. Lidhja demokratike e u theshur nga Rugova mbeti një forcë e rëndësishme në politikën kosovare. Në Kosovën në pas luftës a e është zgjedhur kryetari i Republikës Kosovës në zgjedhjet presidenciale që në atë kohë nuk janë njohur ndërkombëtarisht, të cilat janë mbajtur me 24 majt vitit 92 dhe me 22 mars të vitit 98. Arritjet dhe ambicjet e ti kryesore ishte deklarata e pavarësisë, shpallja Kosovës Republikë dhe miratimi kushtetutës së saj, referendumi popullor për pavarësi dhe sovraniteti Kosovës mbajtur në fund të shtatorit të vitit 1991. Si dhe ndërkombëtarizimi i Kosovës në qarqet politike botërore në vimësi. Rugova, si kryetari LDK-s, e cila tu bënte në atë kohë rreth 700 mijë anëtar, me dy korrik 1990, pasi në Prishtinë deputetët e Kuvendit të Kosovës shpallën deklaratën kushtetuese, përshëndet dhe mbështet i pari këtë deklaratë duke e quajtur një dokument historik dhe deklaratë për pavarësinë. Presidenti Rugova me 22 nëntor 97 deklaron se me fuqin ton kemi arritur të mbijetojmë dhe që Kosova të mbetet plot. Mund të flasim e të kreditojmë të kritikojmë, por duhet të jemi fanatik në përsaktimet tona për pavarësi, thot ai në një intervist. Ibrahim Rugova në cilësinë e Presidentit të Republikës Kosovës me 28 dhjetor të këtij viti shpall zgjedhjet e dyta parlamentare dhe presidenciale me datën 22 mars 1998. Me 9 mars 1997, Ibrahim Rugova në cilësinë e Presidentit të Republikës Kosovës shpalli 3 ditë zi për viktimat e territorit sërm përkaz Vllahush të Dranicës. I njohur si u thes i një lëvizje gandisë në Kosovë, doktor Rugova ka fituar edhe dy herë garat e përgjithshme zgjedhore të njohura ndërkombëtarisht Kosovën në pas luftës. Në udhëheqjen e doktor Ibrahim Rugovës, LDK-ja fitoi shumicën e votave në zgjedhjet e para lokale të sponsorizuara ndërkombëtarisht në Kosovën në pas luftës në tetor të vitit 2000, si dhe në zgjedhjet e para nacionale të vitit 2001. Dhe në zgjedhjet e dyta lokale të vitit 2002. LDK-ja fitoi edhe zgjedhjet e fundit nacionale me 2004. Me 23 tetor të vitit 2004, në ditën e votimit për institucionet qendrore të Kosovës, për të cilave shpallet president zoti Rugova pa deklaruar. Kjo është një ditë e madhe dhe e rëndësishme për njohjen formale të pavarësisë së Kosovës, për një Kosovë të pavarur dhe integruar në Bashkimin Evropian, NATO dhe në misi të përhershme me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Doktor Ibrahim Rugova u zgjodh president i Kosovës në mars të vitit 2002 dhe u rizgjodh edhe njëherë në 2004. Ibrahim Rugova ka botuar këto vepra. Unë do të përpiqem me i thjeshtua veprat, sepse për shkak të kohës,
do të përpiqem që ato më transishme çka janë. Prekje lirike, Lirindja Prishtin 71, Kategoria Rilindja Prishtin 78, Bibliografia e Kritikës Letërore Shqiptare, Instituti Albanologjik, bashkë me X Akshemen, Kritika Letërore nga Deroda Temigjeni, Rilindja Prishtin, bashkë me Sabri Amitin, Strategjia Kuptimit, Vepra Bogdanit, ka dhe përmisa të kritikës letërore, refuzimi estetik, pavarësia dhe demokracia, çështja Kosovës dhe komplet veprat e Ibragovës të tetë vëllime faj Konisa Prishtin 2005. Ibrahim Rugova gjatë jetës e ti fitoj shumë shmime. Unë do të përpiqem spaku bile disati ashtu, sepse ka është lista e gjatë e shmimeve gjatë karierës e ti cili ka fituar, por unë do të përpiqem shkurtimisht disat më transishmet. Shmimi për paqe i Fundacionit Paul Lica në Danimark. Doktor Nderi Honoris Causa i Universitetit të Parisit. Shmimi Saharov, Parlamentin Evropian. Qytetar Nderi i qyteteve italiane Venedikut, Milanos dhe Breshjas. Shmimi për paqe të Unionit Demokratik në të Katalonisë. Senator Nderi i Evropës në Senatin e Evropës. Doktor Nderi Honoris Causa i Universitetit të Tiranës. Me 29 dorë 2005, Këshilli i Qytetit të New Yorkut e ka nderuar presidentin e Kosovës Doktor Ibrahim Rugova me një mirënjohje të veçantë për përkushtimin e tij në afirmimin e parimeve të demokracisë dhe të udhëheqjes së tij politike frymëzuese. Ibrahim Rugova ishte model dhe frymëzim për demokracinë. Ai do t'i mungoj shumë kohës të cilën lejetoj dhe po jetojmë ne sot dhe të gjitha personaliteteve politike botërore që patën kënaqësinë ta njihin këtë personalitet elitar dhe të mrekullueshëm, i cili ishte dhe të mbetet një model dhe frymëzim për demokracinë, pluralizmin dhe udhëheqjen bashkëore. Me gjithë frysnitë që ju bën nga pushteti serb dhe ndërkombësat nga brenda, herëher edhe nga Dreshi dhe Ibiri, veçojmë antitetet politike për ta likuiduar fizikisht, por ai mbeti i pathyeshëm në qëndrimet e tij prej burshtetasi e prietari shambullor në menqurin dhe urtin e demokracin të cilën në mbole në rranjit e popullit shkas ky që edhe kundërshtarët e ti politik gjunizohen para varrit e ti jo njëherë gjunizim ky në rritje dita ditës cilit të pa me dhe djejë. Presidenti Rugova me shumë vite u thoqi fushatën për paqe dhe demokracin në Kosovë dhe filloi respektin e botës për qëndrimin e tij parimor kundër dhunës Shteteve të Bashkuara kanë humbur një mik të vërtet, thot George Bush, presidenti SBA-ve. Presidenti Rugova ishte një forcë rëndësishme në jetën e Kosovës për shumë vjet, populariteti i tij në mesin e popullit të Kosovës dëshmon për mbështetje të gjatë për përpjekjet e tij jo violente për të marrë për të ardhmen në Kosovë. Jam shumë i lumtur që kum pasur rastin të takohem me te, thot Tony Blair, kryeministër i Britanik. Ibrahim Rugova i dha trajt politikës në Evropën Jugulindore me personalitetin e tij të fuqishëm, ai promovoi zgjedhje paqësore për konfliktin në Kosovë dhe punoi për të ardhmen në Kosovës pa menduar as për shëndetin e vet, thot Wolfgang Schlüssel, kancelar i Austrisë. Rikujtojmë himnin e Dardanis, i zgjedhur jo rastisht nga Rugova, filloi të këndojë në çdo sep të Kosovës, duke përshkruar si një frymëzim të jashtëzakonshëm dhe një dritë aq të ndritshme, sepse ky himn na dha shpresë ku duhej se nuk kishte prandaj eleganca, hiri dhe përkushtimi i Rugovës ndaj të tyre të kryer me përgjësi, profesionalizëm dhe koncepte parimore do të mbeten prorën e histori, sepse ai ka qenë mishrim
i vazhdimësisë dhe unitetit të kombit shqiptar. E kujtojmë si mik, cilit një figurë sjellshme dhe bujare që la gjurmë të qëndrueshme në vendin dhe shekullin e tij. Do ta vlerësojmë gjithmonë veprimtarinë e tij shumë dimensionale dhe nuk do të harrojmë kurrë misin bujare të tij, mençurinë e madhe dhe sensin e mrekullueshëm të Polikberjes, madje edhe të humorit, sigurisht si popull do të ndroj jetën e tij dhe shërbimin e jashtëzakonshëm ndaj popullit të tij. Në vend të lamtumirës, më 21 janar 2006 pushon së rrahur i zemra presidentit të parë Dr. Ibrahim Rugova. Rreth 1.5 milion njerëzë morën pjesë në funeralin e presidentit Rugova, i cili pas ditën me acar varroset në varrezat e dëshmorë në Velani. Rugova varroset me ndërimet më të larta shëtrore ushtarake që janë quajtur ceremoni kombëtare. Mbi 50 delegacione nga vendet të ndryshme të botës, u thequr edhe nga delegacione prezidenciale, marrin pjesë në shërbesat përkujtimore. Arkivoli me trupin e presidentit Rugova mbështjen në flamurin e tij propozuar për flamur shtetëror të Kosovës, bartet në shtratin e topit nga formacionet e trupave mbrojtëse të Kosovës që kryen ceremoninë ushtarake të një funerali shtetëror. Edhe sot këtu, në këto momente të kthjellta, ne i shprejmë respekt dhe mbështetje ish personalitetit ton për udhëheqjen e tij, me shpresën që ai edhe nga atje ku është të jetë model për bashkëpunim të mëtejshëm të të gjithëve. Do ta kujtoj gjithmonë me madh shpirtin, mençurinë dhe guximin e tij të jashtëzakonshëm. Kujtimi për te është një marrëdhënie veçantë e shajtë. Prandaj fare në fund e gjithë kjo është kaq vështirë për ne, ju dhe për të gjithë. Rugova, pa dyshim, meti, shqiptari më i madh i gjithë historisë të Trojeve shqiptare. Zoti e bekoft, ai mbretëror përgjithmonë në zemrat tona. Erza Hajdaraj deklamoi artistikisht monologun kushtuar presidentit Rugova, shkruar nga poeti mjeshtëror dhe veprimtari Mërgatës Mentor Thaçi. Mjeqava me lisa për balet, duhet me kjen lis me bobal mjeqavs. O Ibrahim Uka i Rugovs Kelmenit, me kjen lis mali, në raj tua në palët shkami. Kom pa burra e burra në këto anë, djem të fort bash si vetë rungu i tyne. Kjo e ka maj gjallë frymën e shnosh këti veni, etnikumi. Po prejshën Konstantini, Gjergj Kastrioti e Pjetër Bogdanit, burë si ti nuk patëm jo që besa. Po edhe mjeqava, më se forti, i rralisat e mdhaj. Tu përbal me ta në ka mota hirzema, se nuk o let më majtë vertikal më të ligë o baca Smail Hajdaraj i arifrekut, fjallës e dyfekut. Me vrahasmën, me gudzim e dije, o në ver maloku. Mi a kalzua venit ton rrugën e drejt, o e krem regja. E me i thonë që dia pa hile na duhet, o Gjemal Mustafa, e me djem të fort, ecet për para, o Kosovë e Albert Zeqiraj, si dy krenat e Shqiponjes. Bekimin e keni preja gjem Ramadanit e Salit Qekut, ty a shkrip venit dritën e dilit liris në rast koshares. Ah, bre burri dheut, kur kje te kjem të fort, bre. Nuk na likështoj as aj alamet pushtimi. Piledishe me jak thy grushta e shkel ma dhunen. Nuk e ndjem barën e gërsis. Nuk e dishim, jo nuk e dishim, ta shpëdim, se ti bre burr, ti krejt në kratu i pas këpajt. Jemi në zonë peng kom tona. Tu e picku vetën aty ku s'duhet, rejna vetën e rej vetja jo neve. E s'po m'hi që të sysh ato ditë sot, ajo dore jo t'ja prajt. Si dorë shëjtori, bre me fjallë që s'len ven menimi. Lene, lene, mos shkretoni, jeni të matun. Hasmat e duan t'keqen ton mi disnesh. Se cili ga bimi joni, aty një shkon për shtati. Tybe
ti tokën ton e deshte. Bashk me ta, jo ndama si deshte njerë si tu, që popullat ju thojshe. Tokën me ta, e ata në tokën veten. Le t'jen shah në veti. Paj, edhe ti kje shah në veti në bëmi shteti. Unë i kalë sa një mal. E gjithmon bal, një reu më shal, që sagën e mban gjall. Nën kryetari degës e LDK-s, Bahtir Buqolli, në emër të kryetarit të degës Osman Ferizi, përshëndeti këtë aktivitet përkujtimor, duke personifikuar figurën madhore të presidentit historik të Kosovës, si arkitekt e vizionari pashaq. Ne krenohemi që jetojmë epokën e ndritur të rrugëvës, edhe pse në kushtet specifike dhe krejt të panatyrshme. Me lejoni që në emër degës, në emër të kryetarit Osman Ferizi, edhe njëherë t'ju përshëndes të gjithëve. Krejt shkurt, ka shumë gjëra që mund të kujtohen sot në këtë përvjetor të shkurjas në jam shim të doktor Ibrahim Rugoves, presidentit historik të Kosovës. Po ashtu ka shumë të atil që sot të pakten si përfaqësisht disa vese simbolikisht e kujtojnë dhe nderojnë presidentin, por ajo që duhet rikujtuar se cilit është fakti se edhe vdekja e tij ishte rijetësim. Ishte pranim me në fund i vlerës unike politike që ai kishte sjell në Kosovë dhe për Kosovën. Një pushtetas që inspiroi një popull e organizoi një shtet pa pushtet. Një pushtetas që nuk zonte privilegje pozite, por respekt të pa rezervë. Një pushtetas që nuk ishte shtet të njohur ndërkombëtarisht, por që kishte kauzën që ju mirë kuptua kudo në botën perëndimore. Një pushtetas që nuk ju nda asnjëherë vizionit e vetë për liri, demokraci e pavarësi, ani pse për shumë ke duke kjo vetëm një endër. Një pushtetas që arriti të realizoj objektivin e ti, edhe pse fizikisht nuk e priti kurizimin e misionit që kishte nisur vetë në vitin 1989. Shumë lider politik ja kanë zili, dorën zemër, shumë edhe mendonin disi mi përngja politikisht, për këtë. Thuaj se e pa mundur. Rugova kishte diçka që nuk mund të kopjohet kështu, kishte urtësin politike që shfizoj si busollën më të sakt të veprimit politik. Pa këtë urtësi politike dhe duke pas për asysh rëthanat e kohës, Rugova s'do të mund të realizon të objektivat e vizionin për vendin dhe komin. Urtësia politike ishte themeli mbi të cilën a ndritoj leadershipin për bashkus, duke i dhenë dorën edhe kundështarit me të spikatër politik, duke mësu marë asnjëherë me asnjë përqasje individuale. Ndaj askujt. Ky stil leadershipi ishte sa dhunti aq edhe për kushtim shpirtëror e besim plot ndaj kauzës për të cilën luftonte. Sa shumë i mungon kjo qasje sot skene son politike, sa shumë i mungon sot Kosovës urtësia politike e leadershipi përbashkus. E përfundoj me një fjalë të një miku ton, Rugova nuk jetoj asnjëherë për të qenë Rugovë,
a jetoj e vërproj për të bërë Kosovë. Lavdi, respekti për jetëshëm për presidentin tonë, Ibrahim Rugova. Kryetari Degës së LDK-s në Benelux, Bahtir Kastrati, përshëndeti përzemërsisht kryetarin e Degës, Osman Ferisi, dhe kryetarin e nëndegës Nikoqire Alur Zeqiraj për organizimin e kësaj akademie. Kastrati foli në superlativ për figurën unike të presidentit Rugova, rrugtimin e gjatë për të nderuar veprën zë madhe të presidentit Rugova e konsideron si obligim moral, madje pa i numruar kilometrat. Nderuar bashkëtetar, vëllezër dhe motra, nderuar kryetar dhe respektuar Osman Ferizi, nderuar Nikoqir, kryetar në ndege Alur Zeqiraj, nderuar zotri Shabani dhe nderuar zotja Baz, kryetarit në ndegës, të gjithë të nderuar dhe pjesëmarrës në këtë akademi përkujtimore për presidentin historik Ibrahim Rugovën, kam nderin dhe respektin që në emër të degës të LDK-s për Benelux që përshëndes të gjithëve. Është 17 vjetori i shkuarjes në emshim i bushtetasit të parë të Republikës Kosovës, presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova. Gjdo vit ne jemi mbledhur kështu dhe do të mbledhim për të shprehur jetës dhe veprës e tij nderimet tona më të larta dhe për të shprehur atij falënderimin për punën që ka bërë ai për lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e vendit tonë Kosovës të unë të dashur. 17 vjetë me parë, populli dhe institucionet e Kosovës mbetën pa prisin që na kishte prirë me urtësi dhe me largë pamësi në kohrat më të vështira që kaloi vendi jonë. Presidenti Ibrahim Rugova doli në skenë për t'i dalë në mbrojtje Kosovës në kohrat më të vështira atëherë kur Serbia fashiste të terrorizonte popullin shqiptar të Kosovës, atëherë kur të tjerat hezitonin. President Rugova është cilësuar si arkitekt dhe ikon për pavarësitë Kosovës, shenjë me të cilën identifikohet shteti ynë. Këtë vlerë do të mbrojmë dhe do të mbrojmë me kultivim dhe përkushtim, me dinitet, dashuri dhe prosperitet. Kjo është me pakta që mund të bëjmë ne të gjithë për një njeri që në solli koha për t'i dhonë Kosovës. President, shumë faleminderit për të gjitha këto të mira që ke bërë për shtetin tonë. Ju përulemi për jetë e matë. Lavdi jetës dhe veprës dhe i qoftë i lehtë dhe i vitokës dardane. Zoti bekoft Kosovën, Zoti bekoft lidhën demokratikët Kosovës. Magdalen Blakaj recitoj poezin kushtuar presidentit Rugova, të shkruar nga studiuesja dhe poetja e mirë njohur Kozeta Zylo nga New Yorku. Ibrahim Rugovas, burit të madh të kombit shqiptar. Buri shqiptar, Ibrahim Rugova, ecte si një legjenda me shalën dhe shafës, kërkon të lirinë e nderuar në shekoj, rëmbyrë nga barbarët, brastit të fjalës. Bregin e dhimbjes së morë me vete, këtu në Manhattan me studentët të ndaja, duk mund të afilaj mësimin e zakonshëm, pa një minut heshtje si shipe të qaja. Unë gritëm në heshtje me lotë në sy, peshë në lotit mbanim në supe, bilës të huaj që ishin aty, u bashkuan me ne në zi e në lutje. Luftove me nëshurisht pa shpat qakosur, saloneve mundane në shmendim në kohës, ta merja Kosove në gjokës në nënën lukëve, shyër nga kuqedrat në këthretat e lojës. Me vizionin tëndë, trondit e botën, Kosove martire drejt pavarësisë të qove, u qanë e lajmet, flasin prezidentët, për vdekjen tënde të parakoshme. Simboli bashkimit bet përgjithmon, Ibrahim Rugova, buri rall, globi botës, si zgavër duket, pret Kosovën më shekëndar. E një telegram mbështetje kishte ardhur nga kryetari i LDK-s, Lumir Abdigjiku, në adresë të kryetarit të nëndegës, Alur Zeqiraj,
të cilin e lexoi Erza Hajdaraj. Në mes tjerash thuhet, Rugova, para se të ishte prisë shpirtërore politik, ishte një krijues, poet, kritik e mendimtar. I nderuar kryetar në ndegës të Treja Lush, Zeqiraj. Do të doja që bashkë me ju të isha atje për të kujtuar e nderuar prezidentin historik, Dr. Ibrahim Rugova. Por me lejonit që të ju tërgoj të fala dhe të flas pak fjallë për figurën e madhe të prezidentit tonë. Me 20 të vitit 1944, lindi arkitekti i shtetit të Kosovës, prisi historik i lëvizjes për liri, pavarësi e demokraci. Presidenti i parë i vendit tonë, Dr. Ibrahim Rugova. Veprat e tij jetësore kanë definuar papërsëritshëm fatin e shqiptarëve në këto anë. Ato sot qëndrojnë si themele të forta e të palënkundura të lirisë sonë, të pavarësisë sonë, të Republikës sonë. I biri i ukës të rusë Sadrisë dhe i sofës të Qërim Rugovës, kishte babë gjysh të vrarë e zhdukur nga shërbimet Jugoslave. Por jeta e vështirë, si shte arsyje për ndalje, për kundrasi, ishte shtyti për një fatë më të madhë. Pas i përfundoj shkullimin fillon në Istok, ato të mesën në Pej, Rugova vjoj studimet në Prishtinë. Pas diplomimit mori titullin e këshiltari shkëndësor në Institutin Albanogjek të Prishtinës. Në fundin e viteve të 70-ta e shkoj në Paris. Atje, në mbikëqyrjen e Roland Barthes, ndoqi studimet në biletërsin. Në vitin 1984, doktoroj në Prishtin në tezën me tem Kahe dhe premisat e kritikës letrare shqiptare, 1504-1983. Rugova, para se të ishte prijes shpirtëror e prijes politik, ishte një krijues, poet, kritik e mendimtar. Refuzimi estetik i ti ndaj diktaturës e shtypës së kohës ishte nisje mendimit të lirë. Ky rrugëtim i ti prej krijues i ndërprej nga një thirrje e kohës për t'i prirë lëvizjes më të madhe historike të shqiptarëve në Kosovë. Në vitin 1988, Rugova u zgjodh kryetar i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës. Me 23 dhjetor 1989, ai krijoi dhe u zgjodh kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Rugova, njëri me një natyrë të brisht prej poeti e intelektuali, u bë zëri i kërkesës popullit të Kosovës për liri, demokraci e pavarësi. Një zej fuqishëm që nuk ndryshoi asnjëherë. Programi dhe vizioni i tij politik për një Kosovë të pavarur e suverane, e barabartë mes popujve të familjes euroatlantike, me miqësi të pahershme me SBA-t, u bë shpejt platformë nacionale e shqiptarëve të Kosovës. Kjo platformë vazhdon të mbetet udhërfim për ne edhe sot. Rruga që Ibrahim Rugova nisi e trasoi, trashëgimia politike që la pas, besin dritë prijesë për se cilin prej nesh në LDK. Testament politik i cili njëkohësisht është edhe vizioni i vendit ton. Këto vlera themeltare për organizimin ton politik do t'i kultivojmë, ruajmë e promovojmë me plot përkushtim. Çdo ditë sikur se sot, pesha e trashëgimia e presidentit Rugova për ballë proceseve shëtëformuese jeton e do t'i jetojmë bashkë me këmbin ton. Ajo ruhet me frymën e admirimit të cilën e praktikoj çdo herë. Çdo vit, sikur se sot, Rugova mbetet frymëzim e modeli njeriu të urtë, intelektual i përjetuar. Idet e tij jetojnë në historinë e shtetit të Kosovës dhe të tilla do të mbesin përjetësisht. Janë themelet e shtetit tonë që identifikohen me figurën e tij, me njeriu që jetoi, evropoi në rrethonat më të vështira për vendin tonë. Si i til, a imbetet figura më e madhe historike e gjithë popullit së Kosovës. Identifikimi me të, dje, sot dhe nesër, para qëtë vlerë, e këtë vlerë, ne do të mbrojmë dhe kultivojmë me përkushtim, me dje dhe me admirim të madhë. I përjetëshëm kujtimi për presidentin Ibrahim Rugova, me respekt, Lomer Abdiqiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Akademia përkujtimore u përmbyll me dy pika muzikore, interpretuar nga këngëtari Besnik Shyti.
krejt në fond, profesor Fazli Hajdaraj iftoi të pranishmit për drejk që ishte përgaditur për të gjithë pjesëmarrësit, si çdo herë, tek shqiptarët mbretëron bujaria dhe fjesnikria. Por, para se të filloj dreka, ne shfrytëzuam rastin që t'i realizojmë disa intervista, ku për së afërmi takuam disa figura eminente të antarve të LDK-s në diaspor. Sot në një akademi për kujtimore, që u mbajt për 17 vjetorin e shkurjes në amshim të presidentit përjetshëm dhe historik të Kosovë, dr. Ibrahim Rugova, nga Beneluxin, nga shtetet e Beneluxit, ka arë kryetari i LDK-s për këtë degë, Bahtir Kastrati. Bahtir, keni bërë rrugë gjatë për më arë sot dhe me nderu jetën dhe vepën në Rugovës. Faleminderit, Bacazec, shfrytëzoj rastin të përshëndes mediumin tuaj, televizionin Radio Fontanën, e në kast përshëndes shumë, ty si person fizik edhe si njerit që jetë të bon, jehën të madhe me Radio Televizionin Fontanës, Fontanën që i kemë respekt shumë të madhe për juve dhe për stafin tuaj. Andaj, të përshëndes në gratësisht nga thelësia zemrës. Po, ndëruar, të pëthu këtë fjallë, po në apidim që ti ki u thu përmi 2000 km, ke i ardhe në kasë për këtë akademi, të cilin e ka organizu kënë ndekë, që i përgëzaj, këtë akademi për kujtimore në 17 vjetërin e shkumës në mshim të presidentit historik, dr. Ibrahim Rugovës. Edhe, ndëruar, Bacazec që të ditë për në bashkojnë, dhe më honë, dita e shkumës në mshim, dhëtë të kujtum nga ne dhe dhëtë që kurën e kurës me së të harrojmë presidentin historik për atë që ka bërë për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Pra, definitivisht i kemi dhe bërqë kësaj dite për hirtë presidentit Ibrahim Rugova. Bahtir, faleminderit shumë. Me nderit që shkofshin nderum e respekt për ty dhe stafin tuaj nderum. Për ndryshe, Bahtirin jifet edhe si dhonër i stogut, por edhe si djalë drenice. Faleminderit, Bacazec. Diku njeri duhet me bo miq, po unë jam shumë krenar që i kam miq i stogun. Edhe janë burrat mirë, edhe janë burra me taban, edhe ma shkurt kërkush nuk flet keq për miq, po unë kam drejt mu krenu shumë për miq. Me plisin e barë në kokë e me shalin që simbolizon atë të ish presidentit Rugova, e ndalim për një intervist Cejn Berisha, mërgjimtarin që dha kontribut të madhë për lidhjen demokratike të Kosovës. Kemi këtu dhe një bashkëdhëtar tjetër, është një kosisht edhe dëgjus i radiotelevizionit Fontana, e që ne zakonisht preferojmë të thrasim si djalë Dardanie, është kë Cejn Berisha. Cejn, e ki bo pak rrugë, marë këtu edhe pse me gjendje shëndetësore nuk je mirë, por nuk të ka mungu vullneti marë dhe mu bo pjesë e kësoj akademie për kujtimore për doktor Rugovën. Respekt, faleminderit për ju, më pari që keni marrë këtë rrugë prej Kosovë, me në nëru neve, me në respektu neve si mërgjimtar. Unë e di që Radio Fontana është qirë dhe ajon, unë e di që është e bekume, por një ndër ata që jetë ti, ai që i bashkon gjithë shqiptarët, pa i këqyrë nda si krajinore. Por për Rugovën, kur zvjen njeri me në përvjetor të Rugovës, lirisht ai që ka gjenje pak shqiptare, më zvjen as për prind vetin. Unë për veti vuj edhe në ditë sotit që njerës nuk janë të ditë me shku rrugës dhe t'i rujnë misht e Rugovës, se pa misht, letë kujton, kur shka të kujton, letë menojnë mirë, pa misht, jeta nuk vazhdohet. Misht janë ata që Kosovën e kanë pru deri shtu, edhe qëta misht janë të Rugovës edhe shumë e shumë bashkë punëtorve ti që kanë ditë, qka është kultura politike, kanë ditë të përfaqësojnë poplin e vetë qësh i ka hije, se jo me një masi, ajo është konë, nuk di që është me qujtë, pejgamber, gjithë shka njetë për ne se jemë shqiptarë, ose si do mësë na që jemë Dardani, se ajo e ka posjef me qujtë Kosovën Dardani, se ajo e ka studiu pak ma mirë, edhe për ata dhe ka vujtë për flamurë, e unë për veti e mbaj me krenari edhe flamujnë e tinaj. Cejn Berish, faleminderit shumë. Respekt e faleminderit për teje, Zotit në roft e të bekoft ty, Radio Fontanën tonë, qerdhen e mërgjimtarve,
por tutna na nuk pëmbujm me kontribu shumë sa na takon, se Radio Fontana për ne është oksigen, është dritare, është gjithë shkandinja. Po mirë, kush e bën këto të mëlle? E bën thjeshtësia jote, urësia jote, se nashti na nuk jem njerëz që merrem me gazetarie, me nashti nuk dim, ka një heras me fula, me so, po mundohem qëtu. E të flasim për lidhjen demokratike të Kosovës edhe për një veprimtar të shquar. Atëherë mendja më njëherë na shkon tek Idres Zeqiraj, me të cilin realizuam një intervist pas përfundimit të akademis. Këtu pranë vetës kom edhe një veprimtar, por për ndryshe, kësaj radhe duhet të prezentoj si shok i ngusht shkolle i doktor Ibrahim Rugovs. Eshtë kësi që quem një gjagji Idres Zeqiraj. Gjagji, si e përkujton doktor Rugovën në kohën e femjeris, jo atë politikët e ti? Ju falemderit jere për ftesën. Rugovën e kisha jotëm shoklase, po edhe mik. Ishte natyrisht krejt i veçan nga gjithë jeret. Jo pëse ishte një dy vjetë ma vonë, sepse në gjyshja nuk lejon të shkonte në shkollë, sepse edhe babajti i Kurgova në mesin ku ka jetu ka qenë pak sa ma ngritur, edhe thështë njerëzit me shkollë i vrajnë këta shkitë, është ajo. Po, e u dashtë të rritët Rustemi, Rustem Rugova, që ishte dy vjetë ma i ri dhe të vinë bashkë. A ishte një djalë, si thushë, robi librit. Edhe me lëpë kërë shkon të në fushë, edhe në shtëpi, gjithëherë merej me ledzim, me gjutë huja. Dhe është interesant se pre aty një stokë po se po që ishte i parë, por edhe në pej kur kemi shku për të vazhdu vitin e 3, 4, 5, qysh në vitin në 22 të vitit e parë, është shqunë në mesin ku e jetonte, se bashku me, me Jusuf Gërvalën, kuj ka qenë në lame në letrave të shkrimeve të gjullit rësisë, ledzimeve në gjutë huja, Jusufi ka qenë një arteve të pukra, që nga kontar, kompozitor, kitarist e tjera, tjera, edhe kanë qenë të njëjtin në klub letrar. Ishte edhe kanonor, për shkonim në Skrusian pasi këshim varu vitin e parë në shëtitje për Jugoslavi. Edhe atëherë pak ishte, nuk ishim si sot, robat ishin pak më ndryshe, profesori i gjuhëlidrësi Shqipe, Izet Jakupi, i dha kostumin e tij dhe kishin një trup. I tha, po t'jep edhe këpustat. Jo, tha, do vim me opango, pinga, bate, të kujtohet me atë rrypin ashtu, sepse kjo bilë është përparim, ka shri me Rugovën që kënjë bajt gogishtë ashtu, melkorë të bere tjera. Edhe tha, të din që jemi shqiptarë. Dhe vërtet, kur kemi shkun në Beograd, kemi fje dy netë karaburme, tha, sa Kosovën, nga Kosova, ata serbet në nëshin, kur i mishku në Ljubljan, jush në Serbia. Serbia i jugut, asë që merë, absolutisht, jo. Ka qenë një njëri që, ashtu si që një fritë gjithë që shka hi në historinë e kombit, që njëri që s'ka ditë kujnë mi thanë dresh me gojë. Ka të gjitha i ka dërru. Lërë që s'ka pas nevoj për ofenza, ka qenë gjithëherë i privilegjuar në respekt, por gjithëherë i ka respektuar të gjithë njësaj. Si të varfrin, si të pasurin, si të menqur, si të pak ma mangut se i menqur. Prendaj e mund temi se është unik edhe si njeri. Përveç gjithë të tjereve, është unik si njeri. Ajo që thotë për shemull, kokën mund të mandroni për mendimin kur, është sakt. Ai, një herë të zurë së Mërgova me Danilo Rajevic, ka qenë profesor i serbokratisës në normalin e pejës. Ai në patanë se për 20 jetë zdo flitët ma Shqipë në Kosovë. Ai ndodhe e kondër të aso falë ma serbisht në Kosovë, edhe u zu për fjallën misionarë shtu, edhe u zu me profesorin këj Rustemi. Po, po të ishin shkëllqyrë dhe në gjullë, të dytë kanë qenë shkëllqyrë dhe se kishin për flikë fare, edhe veç e ka pa herë, ka pa nga Ibrahimi, kjo Rustemi, për të siguru.
veç e ka po me kokë se mire ke, edhe t'ja lëshoj ti profesorit, ta mje kesht, ta ti edhe profesorit, apo në qeshtit e filozofis, është një fjallori veçant, që duhet partë qeshtin e terme dhe se shka shprejet, misionar dhe emision janë sa gjara tjera. E kom fjallin që ishte absolutisht i përgaditur. Dhe ndoshta për politikan mund të thoshtë të kuj, po po si lindi kjo e si ashtu, në fakt ai ka punu me kohë këtë punë, dhe ne edhe se kemi qenë në grupit e legale, unë vetë kom qenë për rësi për të afruar, po më pa thonë, a mbeti kush pa arrestu. Dhe më thonë, ndoshtë më thonë, a më mirë që shtu që po punoj, apo që shkojnë burë, ku do je më i vlefshën. E, aji është kjo që ndodhë sot, për shemë, në këto kushtet që jemi sot, kur do vinë të të kjo. E thot, dy akademiket, Milazim Krasniqi dhe Jusuf Bëgjovi, për herë të parë që kemi pa rrugovën që doli nga zyra amerikane i gjindosur, shtë në Shqipëri, dhe më thoni, i trenuar, për dhe, po, i më dhe fosur, po, i më dhe fosur, po kjo gjindosur ka një dozë mategere ka, që i kërkun vizbrit pak më pak se pavarësi. Absolutisht. Dhe më thonë, ka ditë me thanë, jo, për joj ati, për shemull, po të kemi parasysh, mërdhajnë të ti me Amerikanet, kanë qenë shumë të sinqerta, për jonë pikrish disa gjera, që i ka prit me ko, dhe Amerikanet janë rujtur shumë, që Ibrahim Irgovat më stëtë ma jo, edhe të din, ta dëgjojnë që ka po kërkon. Pra ndaj, ajo që ka rritaj, kush thojnë të tjere që thojnë për shemull, jo, nuk beri këte pacifista, ndaj këtë pëllavra. Tëna këj qoj djemët në Shqipëri, tëna i beri kështu. Por, bota përëndimur Amerika me Evropën, kishtë në ditë qka tjetë, si të mësë Amerika, mi shtë sinqertë dhe Gjermania, që luftën duhet të anise para Serbia, një plumë po kërsiti, një armë, pa lejen, dhe më thanë, pa marrëveshtin, tonë, kështu, rrugë e marë pa ne. Në një kanë thonë, trështë, e jenë akademik të edhe kur jenë të dy akademik që nuk kanë absolutisht se të gjenjë në shtu, se të luftën du të anise para Serbia, po jesë që në bëjnë, du dëruar. Kështu që në këtem, në qëndresin në rrugovës, e shpikrish qëndrimi e ti që ju ka imponu, që edhe ta të kem gullin që të realizohet kjo. Dhe gjitha këtu e lëshime që në ba pastaj, këtu lëshime që përkërkohen atisari plus, jenë të të mërshme. Ishim me një shembul, Idrizi është shembul i veçant, është një tip në vete, kështu që sahel që të rrimë me te, kryojmë atë përshtypin që është hera e parë që po e takojmë këtë njeri. Gjithmonë, s'jel një rëthim të ri, s'jel një dishka të re, prandaj, ndoshta nuk do të ishte te për të themi që e kemi enciklopedi dhe gjallë. Gjogji, faleminderit shumë. Në mesin e shumë pjesëmarrësve, takuam edhe Smail Çekaj, vëllaun e Sali Çekaj, një figurë dhe një familje emblematike, jo vetëm e LDK-s, por edhe çështjes kombëtare në përgjithësi. Në mesin e shumë mysafirëve që sot këshin ardhë t'i bojnë nderime figurës jetës dhe veprës së Dr. Ibrahim Rugos me rastin e 17 vjetorit të shkurjes së tij në Amshim, kemi edhe Smail Çekajn, një figurë dhe një familje emblematike, jo vetëm e LDK-s, por edhe e çështjes kombëtare në përgjithësi. Zotri Çekaj, çush e kalut sot? Spajt, faleminderit, edhe ju përshëndes ju si media që keni marrë pjesë në këto dhe po merrni në përgjithësi çdo kohë që po keni mundësi edhe po keni shumë mundësi, po kryesisht mirë, ishim për kujtim të presidentit Rugova, që është një figurë që nuk guxojmë ta nashkalojmë dhe ta harrojmë kurrë, sepse ishte një figurë emblematike, një figurë që i ka munduar me i bashkuar gjithë kombin shqiptar dhe pa përjashtim edhe njerëz që ndoshta i ka pas kundërshtar politik. Apo i jepet haku tamam figurës së Ibrahim Rugovës? Po, haku të Ibrahim Rugovës asë njëherë nuk mundet me jarë kush dhe me arrit
ato që e ka merituar dhe figura e presidentit Rubova, por se diçka është bën, nuk thuhet se s'është bën asgjë, nuk janë prej aty në që shove zipop, ka mundësi edhe që mu bo edhe ma shumë, edhe shpresoj që edhe Akademia Shkenca, njerëz e pensë edhe gjitha, me bo ma shumë për presidentin Rugova, që e meriton shumë ma shumë.